Bonjour les élèves, aujourd'hui on va voir des activités orales et écrites et fait le point dans le portfolio, ça veut dire dans le cahier d'exercice. Mjemjetën sot do të shohim 2 orë nga fleta e punës, pra ushtrime dhe bëni përsëriti. Alors, qu'est-ce que nous attendons à la fin de cette séance? Çfarë synojmë ne në fund të séancës, në fund të këtyre 2 orëve? Transformer les phrases en utilisant un pronom complément objet direct. Exprimer l'obligation, la nécessité en utilisant le verbe devoir, il faut. Proposer des mesures pour protéger l'environnement. Pra, të përdorim trajtën e shkurtër kundërinor të drejtë, të shprehim detyrim nevojë duke përdorur ose foljen duhet ose devoir dhe të propozojmë masa për të mbrojtur mjedisin. Alors, commençons avec les exercices 66-67 cahier d'exercice. Les pronoms complément objet direct. Alors, complète avec le, la, elle ou les. Les déchets, on ne les jette pas partout. Mbeturinat nuk I hedhim kudo. Les, sont les déchets. Tu as un sac plastique, réutilise-le. Cette eau n'est pas bonne, ne la bois pas. L'énergie est précieuse, il faut l'économiser. Achète différentes poubelles et n'oublie pas de les utiliser. Pra blej kosha të ndryshëm dhe mos haro që ti përdoresh. Alors, voyons l'exercice 9. Le të shohim ushtrimin 9. Atëherë, tek ushtrimi 9, kërkesa është e njëjtë. Transforme les phrases, utilise un complément objet direct. Pra transformoj fjali duke përdorur një trajtë të shkurtër kundërinor të drejtë. Për shembull, on doit recycler les bouteilles en verre, on doit les recycler. Il faut l'économiser. Ils doivent les prendre. Il ne faut pas la polluer. Tu dois l'écouter. Tu dois écouter ce météorologue, tu dois ta dëgjosh këtë météorologue, tu dois ta dëgjosh atë. Zëvendësoj me météorologue me l apostrof, sepse folja fillon me zanore. Mirë, atëherë të shohim edhe një tjetër ushtrim, remettre les phrases dans le bon ordre. Le t'i vendosim fjalat në rendin e duhur. Ushtrimi 10A dhe 10B. Atëherë është përdorur një trajt e shkurtër kundërinor I drejtë dhe do të shohim çfarë zëvendëson ajo. Atëherë, fjalët I kemi të përzira, të mundohemi t'i vendosim në rendin e duhur. Ne les jette pas par terre. Mos I hudh në tokë. Atëherë, unë kam zëvendësuar me les déchets, mbeturinat. Mund të thoni les papiers, letra apo diçka tjetër. Nous voulons la protéger. Ne duhet ta mbrojmë atë. La planète, mund të jetë la terre, tokë. Tu l'éteins avant de partir. La lumière, ti e fik atë përpara se të nisesh. La lumière, mund të jetë la télé, l'ordinateur. Laisse-le au garage, le scooter. Lëj atë në garage është motori, Vazhdojmë. Page, on va voir l'exercice 11, page 67. Të shohin tani ushtrimin 11. Atëherë, plotësoni fjalit, përdor trajtën e shkurtër kundërinor të drejtë. Atëherë, fjalia është ramasse cette bouteille en plastique, merre këtë shishe plastike, jette-les dans une poubelle. Hidhi ato në një kosh. Atëherë, jette-les. Bouteille është në një jes, atëherë jette-la dans une poubelle. Laisse-les dehors. Lej për jashtë. Mange-le dans la cour de récréation. Haja atë sanduiçin në obor. Respecte-les. Respektoj ato, kë fqinjet. Réutilise-les. Ripërdori ato, kë les sacs en plastique, kë qeset plastike. Atëherë, të shohim ushtrimin 1 faqe 68. Formoni fjalë duke përdorur mbaresa të-ion, sion, s-ion, sion, edhe të-ion, pra të treja mbaresa lexohen sion, por grafia është ose shkrimi është I ndryshëm. Atëherë, informacion, compréhension, kuptim, direction, drejtim, profession, zanat, disparition, zhdukje, passion,
passion, dëshirë, stacion, qëndrim, stacion, obligacion, detyrim, edhe ekspresion është shprehje. Vazhdojmë me ushtrimin 2, faqe 68. Kujdes, fjalët e mërsipërme përdorni në fjali. Atëherë, attention, manifestation contre la pollution. Kujdes, manifestim kundër ndotjes. Ma mission, organiser des discussions. Misioni im të organizoj diskutime. Et voici maintenant notre émission Planète propre. Dhe ja tani emisioni ynë Planeti i pastër. La communication est coupée. Komunikimi u ndërpre. Tous pour la protection de la nature. Të gjithë për mbrojtjen e mjedisit. Atëherë. Shohim fait le point. Bëni përsëritjen tek faqja 69 e fletës së punës. Pra, ushtrimi i parë ka të bëjë me la meteo, me motin. Pra, çfarë bëni ju në këto, cili është moti ideal në këto situata. Për shembull, tu vas faire du vélo avec tes amis. Ti do të ngacësh biçikletën me miqt. Atëherë, il fait beau et le soleil brille. Situata ideale është bën kohë e bukur dhe dielli ndryshon. C'est mercredi et tu dois faire tes devoirs à la maison. Është e mërkur dhe duhet bësh detyrat e shtëpisë. Atëherë, il pleut et il fait froid. Bie shi dhe bën ftohtë. Tu pars faire du ski avec tes parents. Nisesh për ski me prindrit. Atëherë, il y a de la neige. Ka borë. Të shohim detyrat e klasës dhe të shtëpisë. Detyrë klase kemi exercice 12, page 67, cahier d'exercice. Ushtrimi 12, faqe 67, fletore e pune. Pra, kemi disa slogane për mjedisin, ju dhe vendosni fjalët që mungojnë. Detyrë shtëpie, kemi ushtrimin 3 dhe 4, faqe 68 e fletores së punës. Në ushtrimin 3 dhe 4 do të gjejmë disa fjalë me këto marrësa që përmendëm ne. Sion. Alors, bon travail et au revoir. Punë të mbarë dhe mirupafshim.